Një aksident i rënd ndodhi mes ditën e kësaj të hënë në qendër të Tiranës. Autobusi UNAZ-s u përplas me 11 automjete të vogla. Për pasoj, disa persona mbetën të lënduar. Ky është momenti kur Urbani merr para makinat teksa janë në lëvizje. Siç shihet edhe në pamje, autobusi i linjës së UNAZ-s para se të mbërrinte në stacion, godet nga pas automjetet. Nga pamjet vjet re se autobusi lëviz me shpejtësi për disa metra dhe mjetet i godet nga pas njëra pas tjetrës. Kjo video është fiksuar nga kamera e vendosur në një automjet që lëviz në zonë. Dërsa në këtë video tjetër të fiksuar nga kamera e sigurisë aty pranë, shihet qartë momenti kur autobusi godet nga pas mjetet e tjera. Mjetet i Porsche tenton të devijoj nga aksidenti, por pasi një automjet e godet shihet teksa drejtuesi humb kontrollin e mjetit dhe del para Urbanit duke u përplasur me pemën në anë të rrugës. Ngjarja ndodhi në vendin e quajtur Ura e Tajvanit. Përplasja ishte aq e fortë sa që autobusi i linjës së UNAZ-s bashkë me 11 automjetet u përfshi në zinxhir në aksident. Disa prej tyre përfunduan në anë të rrugës. 9 persona u dërguan në spital për të marrë ndihmë mjekësore. 3 prej tyre ishin shofer mjetesh, ndërsa të tjerët pasagjer. Numri i të lënduarve është më i lartë, por disa prej tyre e morën ndihmën e nevojshme në vend ngjarje. I lënduar mbeti edhe shoferi i autobusit Agron Xhafa, 63 vjeç. Gjatë deklarimeve para grupit hetimor, ai ka thënë se nuk ndihej mirë në momentin që ndodhi aksidenti. Ai ka treguar se vuan nga diabeti dhe zemra. Në vend ngjarje mbërriti një grup ekspertësh për të zbardhur rrethanat e aksidentit. Taulan Gjoka, shefi qarkullimit rrugor në kryeqytet, tha se paraprakisht dyshohet si shkak i këtij aksidenti shpejtësia e njërit prej mjeteve. Dëmet janë të konsiderueshme dhe ka vend për dyshuar për një shpejtësi. Eksperti i sigurisë rrugore Islam Qibeni thotë se fajtor në këtë aksident është shoferi i transportit urban. Gjithë drejtuese automjete kanë ndaluar për shkak të sinjalistikës ndryshuese ku kanë qëndruar në semafor dhe autobusi i ka goditur të gjitha automjetet nga mbrapa. Humbja kontrolli për sa i përket drejtuesit të autobusit është për shkaqe të ndryshme, për shkaq të bizës që mund të ketë bërë ai në CBDA, për shkaqe don që nuk përqendron vëmendjen gjatë drejtimit të automjetit. Në fund duhet patjetër që të bëhet don një për sa i përket don kontrolli teknik të autobusit për të nxjerrë shkakun për sa i përket don sistemit të frenimit të drejtuesit të autobusit. Po kryesisht tu, me pamjen filmike, i përket don pikërisht don një humbje kontrolli të drejtuesit të autobusit. Një prej shoferëve të makinave që u përfshi në aksident tregon momentin e përplasjes nga autobusi. Që më ishte i ndaluar, pasu që ndaluar. Ishte në semafor të kush? Ishte në semafor të kush. Autobusi ju goditi nga pas? Për fat, instinkti të shoferit që e marrë në komën frenë dhe më kështë morë dhe mu për para. E pash nga pasqyra që ishte në ecë. Ishte shpejt, si pas... Për mu ishte shumë shpejt. Nga testet e kryera ka rezultuar se asnjëri prej drejtuesve nuk ka qenë në ndikimin e alkoolit apo drogës. Grupi hetimor po punon për të zbardhur shkaqjet e aksidentit. Po verifikohet gjendja teknike e mjetit, si dhe nëse 63 vjeçari ka qenë ose jo në gjendje të rëndë shëndetësore, siç edhe ai vet ka deklaruar. Ky nuk është rasti i parë që urbanët e linjës së UNAZ-s përfshihen në aksidente të pazakonta në rrugë kryesore të Tiranës. Pak muaj më parë, një tjetër urban i kësaj linje doli nga stacioni dhe mori përpara disa makina duke përfunduar në lumin lana, fatmirësisht pa viktima. Në atë aksident ekspertiza nxorri se shkak ishte defekti teknik i autobusit.